Procedura e prokurimit të ushqimeve të rezervave të shtetit është bërë në përputhje të plotë me përcaktimet ligjore dhe aktet nënligjore që krijojnë mundësinë e blerjes me afate të përshpejtuara pikrisht për të përballur situata ekstreme të shkaktuara nga gjendja e fatkeqësisë. Në kushtet e fatkeqësisë shpallur dhe me ngritjen e mekanizmit humanitar për ndihmat ushqimore për kategoritë nevojë, Ministria e Mbrojtjes në mënyrë urgjente në datën 25 mars, pas vetëm 24 orësh, hapi sipas ligjit procedurën e blerjes tyre mallrave, pra brenda 24 orëve të shpalljes gjendjes fatkeqësisë. Në vijim dhe në përputhje me të gjitha rregullat e prokurimit për situata të tilla, në datë 26 mars, Komisioni hapi ofertat dhe në datë 27 shpalli fituesin. Në rast se ka harruar, i kujtoj Lulzim Bashës se është një procedurë krejt e ligjshme dhe e njohur, e detyrueshme në rrethana emergjence dhe e përdorur edhe nga i vetë dikur ministër në rast të emergjencash shumë më të vogla dhe të lokalizuara nga kjo, siç ka qenë përmbytja e asaj kohe.